Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do takojnë në Bruksel në kuadër të procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. BE ka publikuar agjendën e takimit të nivelit të lartë. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak do të zhvillojë takime të ndara me palët, ku fokusi i diskutimeve do tjetë zbatimi i marveshjes për normalizim të mardhënjeve dhe qështjet aktuale. Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbis Aleksandar Vučić i kanë realizuar 7 takime brenda 2 vjetësh në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bruxelles. E në dhomat e specializuara në Hagë vazhdojnë gjykimin dhe i shkrerve të ushtrisë qlirimtarët Kosovës. Ndërkaq dje kanë dëshmuar dëshmitarët 23, 24 dhe 25. Ky i fundit ishte ish oficer britanik i cili kishte shërbyer në Kosovë në kuadër të misionit vëzhgues diplomatik të Britanisë. Doc Jung u pyet nga mbrojtja në lidhje me strukturën e ushtrisë qlirimtarët Kosovës e takimin që kishte pasur me Fatmir Limajn. Vazhdojmë me lajmet tjera, ku vendi Kosovës mban në seancën e radhës, ku në rendite ka disa pika, duke përfshirë dhe votimin e rezolutës për punën 2-vjeçare të qeverisë. Gjithashtu sot do të mbahet edhe një seancë jashtëzakonshme, iniciuar nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës për ligjin e pagave, konkretisht për koeficientin e pagave. Nxënësit e bardhit të vogël të Fush Kosovës po hasin në vështirësi për transport për vajtje ardhje nga shkolla në shtëpi. Kjo për shkak se atyre komuna u kishte premtuar transport të rregullt pasi i ka transferuar në shkollën e Slatinës, me që shkolla në fshatin e tyre u mbyll për shkak të numrit të vogël të nxënësve. Komuna thot se ka gjetur zgjidhje të përkohshme, ndërsa nga janari premton se do ta zgjidh këtë problem. Po bëhen gati për të nisur për shkollë. Këta nxënës nga bardhi i vogël i Fush Kosovës po i vijojnë mësimet në shkollën e Slatinës, pasi siç thanë prindërit, shkolla e fshatit është mbyllur para disa viteve për shkak të numrit të vogël të nxënësve. Këta prindër ankohen se po detyrohen t'i bartin fëmijet, ani pse komuna u kishte premtuar transport të rregullt për shkak të transferimit të tyre në shkollë tjetër. Shkollën e kanë mbyllë në bardhë vogël, edhe na kanë bërë premtimin që thmin kena mi bojt. Këtë problem e kena peq mbyllë shkolla në bardhë vogël. Këtë të telosh e pi komunës i kemë. Tash na jena detyruar mi bojt me kere. Qysh për mujnë, a pja dollë, po dohet edhe punë për shembull me la, me marr pauzë për me marr miq udhëmin në shkollë. Kur është mbyllur shkolla, na kanë dhënë premtimin komuna që transporti i fëmijëve është i siguruar. Edhe tash kem çdo rifillim mesimit e kem këtë farë të lashë, këtë farë problemi. Nga komuna thanë se nuk është vetëm bardhi i vogël që ka këtë problem, derisa theksuan se kanë gjetur një zgjidhje të përkohshme deri në fund vit. Do të jetë shpallur një thirrje publike për subvencionim të prindërve të cilët kanë fëmijë në shkollë. Kjo thirrje publike do të jetë e hapur për deri javën e ardhshme, diku deri të ajtën e javës ardhshme, atë që janë afatet kohore të që janë të domosdoshme të respektuar, dhe pastaj do të bëhet zgjidhja më njëherë. Si pas të palit, nga janari për mes formës e tenderimit do të bëhet organizimi i transportit të fëmijëve. Agjencia Amerikane për kërkime në gjithësi NASA ka njoftuar se ka zbuluar edhe një planet jashtë sistemit ton diellor, i cili mund të ketë ujë të lëngshëm në sipërfaqe si dhe forma jete. Agjencioni Amerikan për kërkime në gjithësi, NASA, ka njoftuar se fal teleskopit të ri James Webb, shkencëtarët e saj kanë arritur të zbulojnë një planet tjetër jashtë sistemit tonë diellor, i cili mund të jetë një koçir i formave të jetës. Sipas NASA-s, planeti e emëruar K2-18b, i cili gjendet 120 vite drite larg Tokës, gjendet
brenda të ashtu quajtur zonë e banimit rreth diellit të saj, dhe sipas të gjitha gjasave, në sipërfaqen e tij ekziston ujë i lëngshëm. Ata shtuan edhe se në atmosferën AK2-18B u detektuan molekula të cilat bartin karbon, të cilat mund të jenë shenjë e pranisë së jetës në sipërfaqe. Tani, ekipe tjera të astronomëve do të përqendrohen në vëzhgime të tjera të planetit, përfshirë edhe matjet e rrezatimit dhe vëzhgimin në sferën infra të kuqe për të tentuar të mësojnë më shumë rreth këtij planeti. Edhe pse gjatë dy dekadave të kaluara u detektuan mijëra ekzoplanete, vetëm disa prej tyre kanë përmbajtje dhe distancë nga dielli i tyre, të cilat mund të lejojnë zhvillimin e jetës. NASA, përmes James Webb, ka vendosur zbulimin e planeteve që mund të mbajnë jetë si njërin prej prioriteteve të saj për dekadën e ardhshme. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve, ne takohemi sërish në orën 9. Bashkëmirupafshim.